supozojmë që x dhe y janë numra real që vërtetojnë sistemin e ekuacioneve. Pra, kemi ekuacionin e parë 2 në fuqi x minus 2 në fuqi y baras me 1 dhe 4 në fuqi x minus 4 në fuqi y baras me 5 të tretat është ekuacioni 2. Kërkojt në këto kushe që të gjendet diferenca e x-it me y-nin. Atere, për sistemin e dhen, përqëndrojemi tek ekuacioni 2 dhe konkretisht tek fuqit që gjenden në anën e majtë të këti ekuacioni. Bazën e këtyre fuqive, pra 4, do të shprejmë si 2 në fuqit të 2. Dhe, mëtej, këtë ndryshim do të prezentohet tek ekuacioni 2 i sistemit të një vleshëm, ku 4 në fuqi x është shprehur si 2 në fuqi 2x dhe 4 në fuqi y është shprehur si 2 në fuqi 2y. Vazhdojmë të shndërrojmë këto dy fuqi duke i prezantuar në formën 2 në fuqi x e gjitha në fuqi të dytë dhe 2 në fuqi y e gjitha në fuqi të dytë. Kemi të drejtë ta bëjmë këtë gjë sepse tek e fundit këtu mund të përdorim shumëzimin e eksponentëve për të rikthyer tek ekuacioni i mëparshëm. Në vazhdim, do të prezantojmë 2 në fuqi x në shkronjën a dhe 2 në fuqi y do të japim si b. Duke bërë këto zëvendësime, sistemi ekuacioneve do të rishkruhet në formën a minus b baras me 1 dhe a në katror minus b në katror baras me 5 të tretat. Do të zgjidhim këtë sistem në lidhje me a në dhe b në për të gjetur kështu vlerën e 2 në fuqi x dhe 2 në fuqi y. Atëherë tek ekuacioni 2 në anën e majtë kemi a në katror minus b në katror që jep a minus b që shumëzon a plus b. Pra, do të kalojmë tek ky sistem, tek ekuacioni dytit të cilit mund të zvendësojmë a minus b të barabart me 1 dhe do të rishkruajmë këtë sistem në formën a minus b baras me 1 dhe a plus b baras me 5 të tretat. Duke i mbledhur a për an ekuacionet të këti sistemi, do të zhdukim minus b dhe b, pra do të marim 2a të barabart me 1 plus 5 të tretat, nga ku 2a baras me 3 mbi 3 plus 5 të tretat dhe kemi 2a të barabart me 8 të tretat që duke ju pjestuar 2a nët me 2 marim a të barabart me 8 të gjashtat ose 4 të tretat. Zvëndësojmë këtë vlerë të as tek njëri nga ekuacionet e sistemit për të gjetur vlerën e bës. Konkretisht kemi 4 të tretat minus b baras me 1 nga ku kalojmë minus b në anën e djatë dhe njëshin në anën e majtë, për të marë 4 të tretat minus 1 baras me b, nga ku përcaktojmë b të barabart me 1 të tretat. Pra kemi gjetur që 2 në fuqi x baras me 4 të tretat dhe 2 në fuqi y baras me 1 të tretat. Vazhdojmë të tejtë duke bërë një raport të këtyre fuqive, pra në anën e majtë të këti barazimi kemi 2 në fuqi x mbi 2 në fuqi y, tërsa në anën e djathtë do të kemi 4 të tretat mbi 1 të tretë. Mëtej, me qenë se kemi raportin e dy fuqive me bazat njëjta, anën e majtë mund të shkruajmë si 2 në fuqi x minus y, tërsa anën e djathtë 4 të tretat shumëzim 3 mbi 1, ku kemi mundësi të thjeshtojmë 3-shin dhe mëtej shkruajmë që 2 në fuqi x minus y baras me 4, ose 2 në fuqi x minus y baras me 2 në fuqi të dytë, nga ku x minus y, pra ajo që farë nga kërkohet, deli barabart me 2.